Татьяна Ляльчевска, Анета Симевска Димовска, Лидия Тасевска, Ристе Ташев, Константин Костатинов, Мералю Зейри Ферати, Реджеп Мемеди, јан депутетот е рин кувендит. Паси комисиони për katës verifikoi mandatet në seancën plenare më 78 vota pronga 10.104 prezent. Kuvendi vendosi që këto deputeti zëvendësojnë 8 deputetët që u shkarkuan gjatë ditës. Konstatoj se raportet dhe propozimi i Komisionit për mandate dhe imuniteti janë miratuar dhe se në këtë shkryr verifikimi mandateve të deputetve. Tatjana Lalçevska, Aneta Simevska-Dimovska, Lidia Tasevska, Riste Tashev, Konstantin Konstantinov, Meralu Zeiri Ferati dhe Recep Mehmeti, deklaroi Talat Xhaferi, kryetari kuvendit. Para prakish, kuvendi miratoi tërheqjet e 8 deputetve dhe konstatoi se të njëjtve ju pushoi mandati. Prej tyre, 6 ish deputetve të LSDM-s mandati i deputetit ju pushoi për shkak se të njëjtët, tashmë do të jenë të angazhuar në pushtetin lokal. Petre Shilegov për kryetar të qytetit të Shkupit, Stefan Bogoev të komunës së Garposhit, Maksim Dimitrievski Kumanovës, Sasho Kockev i Gjevgjelis dhe Kosta Janevski për kryetar të komunës së Strumicës. Njëherit, mandati i pushoi dhe Bardyl Dauti të Partiz Demokratike Shqiptare dhe Zeqiria Ibrahimi të Lëvizjes Besa, pasi këto dy nuk i tërhoqën dorëheqjet e tyre, që i kishin dorëzuar para zgjedhjeve lokale.